Posta Shqiptare Dega Korç tashmë ofron një shërbim të ri për gjithë qytetarët. Prej disa ditësh ka nisur të ofrohet shërbimi pagesave të përfitimit të shtesës së invaliditetit, të aftësisë së kufizuar, pagesa për individet me statusin si paraplegjike, tetraplegjik dhe verbëris, si dhe përfitimi i ndihmës ekonomike të bashkisë Korç dhe njësive administrative të kësaj bashkie. Ky shërbim dikur ofrohej në sportelet e një banke ose përmes bankomatit, ndërkohë që tashmë qytetarët mund ta përfitojnë këtë shërbim pranë çdo zyre postare të këtij filiali, duke përfshirë edhe zyrat që ndodhen në njësitë administrative Bulgarec, Voskop dhe Mollaj të bashkisë Korç. Shërbimi i fundit që ofrohet nga Posta Shqiptare është ndihma ekonomike, të cilën personat me paaftësi e të rriqnin në bankë dhe tani e mori Posta Shqiptare. Ky shërbim ndërsa kryeshe në bankë nga një sportel apo nga bankomati, tani kryet nga 6 sportelet tona. Kjo është për të qenë sa më afër klientit dhe për të kryer një shërbim akoma më të mirë për ata. Përveç shërbimit të paaftësisë, që ne kemi shumë individë që i paguajmë çdo muaj dhe kemi operim prej 2 vjetësh, u shtua dhe kjo ndihmë ekonomike që janë persona të tjerë të përfshirë në këtë ndihmë ekonomike. Kjo arrin për qytetin e Korçës, për postën qendër Korçë, arrin në 2700 persona, ndërsa si filial me gjithë komunat në bashkinë e madhe përfshim 3700 persona. Fejzulla shton më tej se prej disa kohësh, pranë postës shqiptare Dega Korç mund të kryhen edhe pagesat për të gjitha detyrimet e taksave vendore. Të gjithë taksat e bashkisë të tëra kanë kaluar në postë dhe ne jemi drejt postbankut, por si me volumin e shërbimeve që kemi, por momentalisht operojmë nga më të mirët në treg dhe me tarifa më të ulta komision. Posta Shqiptare është shoqëria më e madhe tregtare që operon në tregun e shërbimeve postare dhe financiare në vend. Konsolidimi i pozicionit dhe rritja e reputacionit të kompanisë në tregun e shërbimeve vijon të jetë një prej qëllimeve kryesore të saj, duke qenë në çdo moment në shërbim të klientëve.